Shikues dhe ndjekës, ndiqni lajtmet më shpesh se sa hani spesa djeks. Këtë javë do ndiqni kush është tatamata për kravata. Shpallën zgjedhjet për president, a kandidatët ende në hije kanë mbet. Si qeveria me një eksperiment tregoi se do i bën zgjedhjet fair dhe drejt. Na ndiqni. Ndonse televizionet e tjera heqin të zi të ullirit për të gjetë mendim nga analist dhe banalist për situatën politike, ne vazhdojmë. Ata heqin të zi të ullirit e ne e gjejmë direkt prej mullirit. Ja fjala e javës që morëm direkt prej popullit. Amo, kjo qeveri dhëtë mërzu. Kjo partija jonë du ish, ka thojnë. Kjo dhëtë ajo të fletë. Ajo të fletë ajo partija. Javën e kaluar, ne si sa herë trajtuam kandidatin konsenzual me konsenzus Zuz. Më në fund, pak si me shumë dhunë u gjet presidenti me konsenzus, i cili i vetmi pati Zuz. Zuz? Zuz. Me një herë në erdhi demand nga dikush nga qeveria se nuk duhet banalizuar. Ne, ashpër distancohemi dhe fort kundrështojmë këtë demand duke treguar dhe duke thënë se ne këtu jemi analist, e ju atje, banalist. Qa ka be kjo? Abe ne e zgjedhim personin për vitin, a i donë të na e prish hitin. Mande, ne s'kemi marrë asë një milion, vetëm të kravate kemi marrë. Në opinion, dolen dokumentet të thata për atë se kush ka qenë tata mata për kravata. A i, neve një peshqesh në e dha, dhe të mos flasim për këtë në tha. Duke i ngra dhe në erdi gjyna, ama pasi një dokument doli në drit, e pam që a i bo pas ka dit. Shifi, shifi shifrat, krejt një së i ka godit. Ju e dini se këto dit qeveri dhe opozit një marrë veqe kanë arrit. Gjatë zgjedhjeve, lopata mos me qitë. Por, kur është bërë kontrolimi të këdisa funksionarë, në përgjepa do lopata ju kanë dalë. Andaj, opozita është nervozuar dhe garanca më të forta ka kërkuar. Dhe, qeveria me njëherë një video e ka treguar. Video me një eksperiment, se si popullata duhet të ketë besim, se zgjedhjet e drejta kanë me qenë. Lajtme pas një pres konference për fasadat e objekteve në komunën qendrë të Shkupit, e gjeti se nga vjen gjeneza e fasadave barok. Djeri në këtë gjetje, arritëm pasi këshlotari Tomislav Lazarov tha se fasadat gjyra në gjyra janë shqiptarë. Po i kuame gregjanite dhe poglit në të zgradat të papagall, i samit e dhe procenat, dali sakat objektite në obshti në centar, dhe ima fasadi o talbanski tip dose ga viden në balkonot samo vo Tirana. Zamislete kako bi izgledala opština centar spored vkusot na Andrej Žernovski. E pas kësaj gjetje të Lazarovit, dhe gjetëm edhe ne se baroku ishte fasada dhe ambienti natural i fshatit nga i cili vje ky këshlotar, Barokovo. Pa jam namera, kola se prvi džip naredne që ki kupim, su ko pikiram. Što ki iskoči, ki kupim od pari toči lego. Ja sigurno ki ko dobijam na sud. Lajtme, lajtme, natë e ditë. Kjo kravata, bashkë është goditë.